Një studim i fundit tregon se gjuha e urrejtjes në Shqipëri është e përhapur masivisht. Detajet në sjell Sara nga Kubi. E vërtet Esmeralda, një studim i fundit i bërë nga Komisioni kundër diskriminimit, Bashkimi Europian dhe Këshilli i Europës kanë paraqitur disa të dhëna për sa i përket gjuhës së urrejtjes në Shqipëri. Ky studim tregon se 60% e të anketuarve thonë se gjuha e urrejtjes mbizotron masivisht në vend dhe në grupet më të ndjeshme prej diskriminimit, 9 nga 10 persona mendojnë se gjuha e urrejtjes është shumë e përhapur në vendin ton. Ky studim ka marrë nën vëzhgim më shumë se 1800 persona dhe tregon se pjesa më e madhe e tyre, afërsisht 70% e të anketuarve kanë pohuar se programet më të zakonshme televizive që përhapin më shpesh gjuhën e urrejtjes janë debatet politike dhe shfaqjet e realitetit. Ndërkohë studimi nga ana tjetër tregon se më shumë se gjysma e të anketuarve mendojnë që motivet më të zakonshme që ngacmojnë gjuhën e urrejtjes se janë varfëria, statusi social, opinioni politik, paraqitja fizike, etnia dhe raca. Nga ana tjetër, studimi tregon se gratë mendojnë më shumë se gjuha e urrejtjes nxitet nga paraqitja fizike, ndërsa nga ana tjetër, burrat mendojnë se gjuha e urrejtjes nxitet më shumë nga opinioni politik. Lidhur me këtë studim, komisioneri për mbrojtjen nga diskriminimi, Robert Gajda, ka thënë se gjuha e urrejtjes përdoret më së shumti në mediat sociale, në shkolla, universitetet dhe në vendet e punës dhe ai thot se alianca kundër urrejtjes ka shumë punë për të bërë në Shqipëri.